Man, kalzaj, YouTube, duni me bo follow, vetëm haj, Zabërgjovicin, edhe keni me po shako me lindë, piksaj dyshe. Në Kosovë kanë me shkatru shqiptarit. Por, lu, të gjithë në marrë kru, ka po dvynë qipi për transport në Skavica. O, me... Kena me klub YouTube në ketë, YouTube në muzikat, moj kitë kena me athy rekorde. Ej! Bën reklam bak për Zabin, për Zabin. Kaldesha ku me bën Zabër. E, një me Zabër që ka qenë një akont rinë, YouTube-ës. E, kënë jam blokin Zabër, gjithë e. Chat gaming, kështu që kemë për subscribe. A kënë qenë stilin një blok, vej, që e këmë po. Shumë fort në më të rinë, a? Më ka dëmë që kanë gjërës për jetë la blok. Bërë me fort për të rinë kanë. Po m'dalin sy dhe venon po m'bikën e. Fort, fort. Ej. Ha. Shakon a i sem, be. Kur gjo? Kur gjo, s'di shabu vej. Shakon e sem në kodur dhe zak. Oh, mojta. O, te. O, Arli Maria jam do, kët. Qysh është Abasani, be? Ako me qela va janë... Ako me qela janë ai channel, be. Ku? Oba channel. Ana Ivanović. Ana Ivanović. Oba. Kush? Kushtar? Kjo plume, kom kjo me lomë. Me dora. E jo me skina. Pa muj! Bo ti ma mo! E ka o kamera e sot, be? Këtë sa osirë. Undresh ne. U më shpija për lëk. Kujelem? Kujelem? Kike dorë, eke? Sa pëllin vërë? Qysh? Ka të folin vërës qaj për lugi. Jo, kur qa vërës i ka të zovat ishka interesant. Sam! A, Sam vërës ishka interesant. Jo. Qa të dhej që me bo ortës po do, okej, qa të dhej. Jeq. Folin më djetë. Po jarë të alkohol po bënë, a? Qyre vodë, qyre vodë kënë, qyre vodë. Dhe të me plashtë. Këtë hongërën bënë e rënë. Oli Maria, rënë e rëdo, pa? Se? Edhe me këtë nalë që dhe është me shkërë. Qysh? Këtë me hongërë bënë e rënë. Ani, ish pak vëse na i teshi festa, o festa. Sko ka kanë të boj festa. Kek, kësha të boj në anë vetë. O festë, shuj me. Keme hongër me... Poj? Keme hongër dënera. O, për juve jem bo dënera. E tani, tani... Nga tani, njona ke halo, mundu dhe në shurë në kronavë. Se apër. Lejsh është. Qysh? Njona ke unë të halo shumë, mas dënera. A tani edhe ka një dënera? E o tani McDonald's dhe është në shumë. Po brave, bashkë për juve, super. Qysh jena të mëjt një farë dijete, të të me hongër shumë. Si pas nafë nuk ka meret të kuqëvat, si jem të e po vetën heq. Se ti që jem të po. Brinove, pi dënera, për kanë shku më ngër McDonald's. Dënera të roshin shumë, McDonald's të roshin aloma shumë. E këta zajvë të dytë? Këta zajvë! Ngër ma paka shku, ju më ngër shumë. Je, jena të fajt një dirjetë, me më ngër shumë. Në shë s'pa e të.
O fez, bolve mos në të jeshen. O, jep ja fez të sport në të për në të na përshëndet, o fez. Ha? Ha? Jep ja fez të na përshëndet. O, fez. I'm going to go to the chat. Përshëndetje shqiptar, këto që dobi në Amerikë Australisë. Zvicër, ajni mira, po lumi që shku kalani. U asë qëmë të pokur që? E kështë ka vetë? Po jo, ja, ma kemë që kemë, ma kemë që kemë, ma kemë që kemë, ma kemë që Po jo, po du me po, bej pëshe po shi ti vete, por. Ose... Po e le ka prit në mire. Shkoj me... Që në do një sen. Që ku jam të këshyri vete, në në qërë. Dhe ova për këshyri vete. Aj, ajde ja kësham dharu, ma. Ajde një me. Ajde ju dua shumë. Gang. Ju do në ova shumë. Gang. Dhe mu si po vlok të sareta se po toko është si koraj. Hajde të tonë. Okej.